Kiara I flet keq Efit duke I thënë që s'ka çfar I bën gomarit dhe I bjen samarit. Kiara u befasua nga përgjigja e Efit dhe u ndje pak e lënduar. Ajo nuk mund të kuptonte pse Efi po tregoi kaq agresiv ndaj saj. Kiara nuk kishte bërë kur asgjë për ta lënduar Efin apo për t'i dhënë asaj një arsye për t'u zemëruar me të. Ajo vendosi të bënte një hap prapa dhe të mendonte se çfarë mund të kishte shkaktuar sjelljen e Efit. Kiara mendoi për të gjitha bisedat që kishte me Efin dhe u përpoq të gjente ndonjë të dhënë që mund të shpjegonte pse Efi po vepronte në këtë mënyrë. Ajo e kuptoi se Efi kishte qenë në shumë stres kohët e fundit dhe se ndoshta kjo ishte arsyeja e shpërthimit të saj të papritur. Kiara vendosi t'i afrohej sërish Efit dhe të fliste me të qetë. Ajo I tha Efit se e kupton që shtëpia mund të jetë stresuese dhe se është e gatshme të dëgjojë nëse Efi ka nevojë për dikë për të folur. Efi u befasua nga mirësia e Kiarës dhe ndjeu turp për sjelljen e saj.